Ditën e verës, në orën 12, drejtojnë i syt nga qielli për të parë spektaklin që do të dhurojnë në kryeqytet piloti çek Martin Sonka. Në aeroportin e Rinasit, 38-vjeçari që ka marrë pjesë në 10 kompeticion aerore, mbriti pas 5 orë fluturimi, duke ndarë impresionet për natyrën e Shqipërisë. It's a great honor for me to be here. It's actually my very first time here in your beautiful country. Është nder për mua të jem në Shqipëri. Kjo është hera e parë që jam në vendin tuaj të bukur. Dhe ndihemi lumtur që jam ftuar në një event kaq të veçantë, si dita e verës. Martin Sonka do të performojë në qiellin e Tiranës për afro 15 minuta, ndërsa presidenti i Federatës Aeronautikës Shqiptare ftoi qytetarët të bashkohen aktivitetit. Do udhurojë një spektakël mbi qytetin e Tiranës nesër dhe ta shijojnë këtë mrekulli që është e rrallë për shumë vende, por ne kemi fatin sot që nëpërmjet Martin ta kemi qytetin tonë. Shpresojmë që të gjithë të ndjekin këtë show-n tonë dhe të gjithë aktorë raportojnë me 25 vjetorin e aktiviteteve tona sportive të aeronautikës shqiptare. Por ky është vetëm një ndër aktivitetet që ka organizuar Bashkia e Tiranës për ditën e verës. Bashkia e Tiranës për 14 mars në ditën e verës nesër është angazhuar me tërë përkushtimin për të organizuar këtë aktivitet. Shumë aktivitete, 14 skena, 14 aktivitete ndryshme gjatë gjithë ditës deri në darkën vonë. Dita e verës, një festë traditë në Shqipëri, simbolizon largimin e dimrit, dominohet nga ngjyrat, ndërsa ëmbëlsira tradicionale është ballokumja.